Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Qeveria e Maqedonisë së Veriut pranoi heqjen e certifikatës për COVID-19 në qendra tregtare, ndërsa mbetet në fuqi masa e mbajtjes së maskave dhe certifikatës për hyrje në objektet hotelerike që shërbejnë pije dhe ushqim e që janë në qendra tregtare. Qeveria pranoi dhe propozimin që certifikata për infektim nga COVID-19 në vend të 45 ditëve të vlejë 180 ditë. U lejua dhe kthimi në punë i grave shtatzëna dhe që ato mund të vaksinohen. Lehtësohet hyrja në Maqedoninë e Veriut e qytetarëve nga Ukraina. Qeveria në Shkup kërkoi të gjendet mënyra se si automjetet ukrainase, të cilat nuk kanë karton të gjelbër, të mund të hyjnë në vendin tonë dhe ato të përfshihen në trafikun e përgjithshëm, duke mos u kërkuar drejtuesve të makinave të mbulojnë këto argjime. Qeveria ka ngarkuar Ministrinë e Punëve të Brendshme në koordinim me Ministrinë e Financave dhe në bashkëpunim me Byron Kombëtare të Sigurimeve dhe Agjencinë për Mbikëqyrjen e Sigurimeve dhe Shoqatën e Shoqërive të Sigurimit që të dorëzojnë propozimin për katës brenda 2 ditëve. Zëvendës kryeministri për çështjet europiane në Maqedoninë e Veriut apelon për një integrim më të shpejtë të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Përpara ambasadorëve, Bojan Maricic theksoi rëndësinë e integrimit të vendeve të Ballkanit në familjen europiane. Zëvendës kryeministri zhvilloi një takim me ambasadorët e vendeve të BE-s ku prezantoi edhe rezultatet arritura në procesin eurointegrues dhe aktivitetet e planifikuara për periudhën që vjen. Sipas tij, qeveria në Shkup po punon në mënyrë aktive në agjendën europiane, ndërsa paralelisht po negociohet me Bullgarinë. VMRO DPMN kërkon të pranohet propozimi i tyre që të zvoglohet me 50% aksiza për derivatet e naftës. Opozita akuzon qeverinë se ka pasur informacione për krizën përpara 4 muajve dhe nuk ka ndërmarr asgjë për ta parandaluar. Sipas VMRO DPMN-s, shtrëngtimi i fundit i derivateve të naftës me 50% ka ndikim të drejtpërdrejtë në çmimin e transportit, ushqimit, shërbimit dhe prodhime. Aleanca për Shqiptarët i bashkohet thirrjeve të opozitës maqedonase për rishikimin e aksizës dhe datimit mbi vlerën e shtuar për të ndikuar në uljen e çmimit të naftës. Sipas njoftimit zyrtar të aleancës, ulja e aksizës nga 22 denar për benzinën në 15 denar, si dhe për dieselin nga 15 denar, që është aktualisht në 9 denar, ulja e datimit mbi vlerën e shtuar nga 18% në normën preferenciale prej 5% sikurse vepruan me çmimin e energjisë elektrike, janë disa nga zgjidhjet të ofruara për rritjen e çmimit të karburanteve që ka ardhur si pasojë e rritjes së tij në tregun ndërkombëtar. Krahasoj propozohet edhe ulja në minimumin e mundshëm të margjave të tregtimit nga shitësit me pakicë. Sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Besa kritikoi Ministrinë e Punëve të Jashtme se ndonse propagandon se blerja e naftës ruse ndihmon ushtrinë ruse, dikasteri që ai drejton furnizohet me naftë që vjen nga Rusia. Areni Toxha tha se ka plot institucione shtetërore në ndrejtimin edhe të BDI-s që kanë kontrata me kompaninë ruse. Prandaj, përpara se të këshilloj qytetarët, Bujar Osmani le të korrigjoj veten e tij, shkruan sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Besa. Ministri i Ekonomisë i Maqedonisë së Veriut Kreshnik Bekteshi përshëndet vendimin e disa prej rrjeteve të supermarketeve që të mos rrisin çmimin e bukës që është në mes të 25 dhe 27 denarëve gjatë krizës. Kreshnik Bekteshi u ka bërë thirrje tregtarëve të tjerë që të ndjekin vendimin dhe të jemi solidar në këtë kohë krize globale. Edhe marketet e tjera të ndjekin këtë shembull në këtë kohë krize për të mbrojtur qytetarët nga goditjet e çmimeve, shkruan Bekteshi. Ai njofton se qeveria po përgatit masat për të zbutur krizën. Fondi për sigurim pensional në Maqedoninë e Veriut do të shesë në ankant publik hotelin e manastirit Borek, ose i njohur si Hotel Bitola, me një shumë fillestare prej 2.75 milion euro. Hoteli ka një sipërfaqe prej 5401 metra shkatror. Kjo është e rret që tentohet shitja e tij. Rajoni. Kryeministri i Shqipërisë qëron edhe një herë këtë mërkur rritjen e lartë të çmimit të energjisë elektrike dhe sfidat e shtetit në përballimin e vetëm të kësaj krize. Përmes një statusi në rrjetet sociale, Edi Rama kujton shqiptarëve se Shqipëria nuk e prodhon ende të gjithë sasinë energjisë që i nevojitet. 45 milion dollar shkojnë çdo vit nga buxheti i shtetit për kompensimin e 2.5 lekëve për kilovat për çdo familje nevojë, deklaroi kryeministri shqiptar. Ai nënvizoi edhe një herë se çmimi i energjisë elektrike është 10 fishuar nga fillimi i krizës energjetike dhe rrezikon të 20 fishohet në kushtet e luftës në Ukrainë. Sipas Ramës, të gjithë duhet të ndërgjegjësohen se tregu i energjisë është pengu më i madh i luftës, e cila nuk sjell kurrë të mira, por vetëm dhimbje. Shqipëria shënoi një rritje të inflacionit për muajin shkurt në nivelin e 3.9%. Rritja e inflacionit u ndikua kryesisht nga rritja e çmimeve të produkteve ushqimore, energjetike dhe shërbimet e transportit, duke pasqyruar shtrëngtimin e ndjeshëm të këtyre produkteve në tregjet ndërkombëtare. Të dhënat u bën publike nga Instituti i Statistikave Instat. Rritjen më të madhe e pësuan çmimet e ushqimeve dhe pijeve alkolike me 6.9%. Shtrëngtimi me ritme të shpejta i energjisë dhe i karburanteve po ndikon në rritjen e kostove të prodhimit për bizneset,
duke u reflektuar tek çmimet finale dhe duke gjeneruar presioni inflacioniste shtesë. Deri në fund të shkurtit, inflacioni ishte amortizuar pjesërisht nga pozitat e forta të lekut në kursin e këmbimit valutor, por pas luftës në Ukrainë, leku po poson një nënçmim të shpejt kundrejt euros. Zhvlerësimi i monedës pritet të japë një efekt edhe më të madh në përcjelljen e inflacionit importuar në ekonomi. Gentian Media është antari më i ri gjykatës së lartë dekretuar nga presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta. Në këtë mënyrë gjykata plotësohet me 11 antarë nga 19 me të cilët ajo duhet të funksionojë. Kreu i shtetit shqiptar shprehu rezerva dhe për vonesat e pajustifikuara të krijuara në plotësimin e gjykatës së lartë me gjithë trupën e nevojshme gjyqësore. Të zgjati një procedurë për rritjen në detyrë për një periudhë 2-vjeçare nga KLG është standard i papranueshëm, ka shtuar Meta. Ndërsa nga gjykata e lartë, presidenti kërkoi të plotësojë vendet e lira në gjykatën kushtetuese. Sipas tij, me emërimin e antarit të 11 të saj, kjo gjykatë duhet të zhvillojë mbledhjen e posaçme të gjyqtarëve për të votuar dhe zgjedhur antarin më të ri të gjykatës kushtetuese, sipas listës së propozuar nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, që në 30 tetor të vitit 2021. Mungesa e kuorumit në gjykatën e lartë ka bërë të pamundur plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese. Fillon puna në gjirokastër për rehabilitimin e vend depozitimit të mbetjeve në Gërhot. E pranishme në fillimin e punimeve ishte edhe ministri i mjedisit dhe turizmit e Shqipërisë. Nëse ne nuk shkojmë drejt të vetmes rrugë që parashikohet për të ulur volumin e mbetjeve, që është ndarja mburim dhe pjesë ndarjes janë edhe mbetjet e gjelbërta që dalin sidomos në zonat rurale, dhe pastaj të avancojmë me ndarjen e plastikës dhe të letrës që janë të riciklueshme, ne nuk do t'ja dalim ta fitojmë nënjëherë luftën me plerat e thënë troq. Gjithçka pritet të jetë gati deri në hapjen e sezonit turistik. Herës tjetër ne do të vim kur të ketë avancuar puna, si është grafiku i punimeve, ku parashikohet që të mbarohet? Do në fillim të muajit maj. Okay. 20 javë është grafiku. E rëndësishme është që sezoni turistik na gjej me vend depozitimin e stabilizuar. Sipas Mirela Kumbarës, nuk mund të nisim një sezon turistik pa mjedis të pastër dhe aq më pak të kemi pamjet e tilla në qytetet më të bukura të vendit tonë. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryeministri i Kosovës mbledh qeverinë dhe njofton se shkak për çmimet është rritja e tyre në tregjet globale. Për Albin Kurtin, kjo është kosto e mbrojtjes së lirisë së Ukrainës. Nëse në fund të vitit të kaluar ishte kriza energjetike ajo që nxiti ngritjen e çmimit të vajit, sheqerit, drithrave, mishit dhe produkteve qumshtit, këtë vit është lufta në Ukrainë dhe përballje perëndimit demokratik të bashkuar kundër Rusisë despotike, ajo që po dikton rritjen e çmimit naftë. Për Kurtin, energjia që mundson prodhimin dhe nafta për transport janë fillimi dhe fundi zinxhiri që ndikojnë në rritjen totale të çmimeve. Sanksionet e vendosura kanë prekur çmimet në pothuajse të gjithë sektorët e tij. E për fatin tonë të keq, ne kemi varësi ndaj importit si në energji elektrike, sepse nuk kemi kapacitetet mjaftueshme të gjenerimit, si në naftë, sepse nuk kemi burime të naftës, si në produkte që konsumojmë. Sipas numrit 1 të qeverisë në Prishtinë, janë gati dhe rreth 150.000 euro për të strehuar gazetarët nga Ukraina, ndërsa mund të presin edhe rreth 5.000 refugjat nga ky vend. Çmimet e naftës dhe derivateve të saj kanë arritur nivelin më të lartë që nga pas lufta në Kosovë. Në këto kushte, biznesi ka arritur kërkesat ndaj qeverisë për uljen ose largimin e aksizës dhe TVSH-s për derivatet. Përfaqësuesit e bizneseve thonë se kjo është domosdoshmëri dhe do të ndikonte pozitivisht tek qytetarët dhe bizneset. Të martën pasdite, çmimi i naftës në Prishtinë varioi nga 1.54 euro deri në 1.67 euro. Megjithatë, sipas kryetarit të shoqatës së naftëtarëve Fadil Beriani, çmimet në Kosovë janë më të lira se në disa vende të Ballkanit. Lidhja Demokratike e Kosovës akuzon qeverinë se po tregohet të paaftë në përballjen me krizën aktuale. Kreu i saj Lumir Abdixhiku rekomandoi mes të tjerash reduktimin e aksizës dhe uljen e TVSH-s, ndërkohë që qeveria me qëllim të mbrojtjes së konsumatorëve ditë më parë vendosi që të mos lejojë më shumë se 6% fitim për shitësit e derivateve me pakicë dhe 4% për shitësit me shumicë. Kriza në Ukrainë e detyron emisarin special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, të kërkojë ndihmën e Londrës për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve mes dy vendeve. Pas takimit me ministrin për Europën, James Cleverl, dhe të dërguarin e Mbretërisë së Bashkuar, Sir Stuart Peach, Lajçak shkroi në Twitter se mbështetja për qëllime dhe vlerat tona të përbashkëta në Ballkanin Perëndimor tani është më e rëndësishme se kurrë. Sipas saj, tani më shumë se kurrë është e rëndësishme mbështetja e Ballkanit Perëndimor dhe më gjerë.
I dërguar i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, ka thënë se Perëndimi nuk duhet të lejojë Rusinë që të përdorë luftën e saj në Ukrainë për të penguar përparimin e shteteve në Ballkanin Perëndimor. Rusia nuk është duke synuar interesat më të mira të këtyre shteteve. Ekonomitë tuaj janë të lidhura me Europën. Partnerët më të mëdhenj tregtar dhe investitor janë në Bashkimin Evropian. E ardhmja juaj është në Europë si vend anëtare të Bashkimit Evropian, ka thënë Escobar, sipas një deklarate të publikuar nga ambasadë amerikane në Beograd. Ne duhet të shfrytëzojmë këtë shembull për të dyfishuar përpjekjet për të arritur marrëveshje kompromisi në mes Kosovës dhe Serbisë dhe të ndalim veprime që kërcënojnë stabilitetin dhe përparimin në Bosnjë-Hercegovinë, u shpreh i dërguari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor. Rritet numri i shqiptarëve të Kosovës që heqin dorë nga nënshtetësia. Sipas Ministrisë së Punëve të Brendshme, për 9 vite u liruan nga shtetësia 46839 persona, e që është më shumë se totali banorëve të 5 komunave të Kosovës. Vetëm për vitin 2021, 4940 ishte numri i qytetarëve që heqin dorë nga shtetësia kosovare. Krahasuar me një vit më parë, ky numër ishte më i madh për 1307 persona. Ndërkohë që sipas të dhënave për muajin janar dhe shkurt, mesatërisht nga shtetësia kosovare janë liruar rreth 12 kosovar në ditë. Sipas zyrtarëve të Ministrisë së Punëve të Brendshme, shkak për heqjen dorë nga nënshtetësia është se shumë shtete europiane nuk lejojnë dyshtetësinë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë voton për përjashtimin nga Asociacioni i Zyrtarëve Zgjedhor Europian në Rusinë dhe Bielorusinë. Me votat pro të gjithë anëtarëve të KQZ-s, u vendos që të njoftohet Asociacioni i Zyrtarëve Zgjedhor Europian për votimin që institucionet zgjedhore të këtyre dy shteteve të përjashtohen nga të qenit anëtar. KQZ-ja e Kosovës beson fuqishëm se asociacionet e tilla nuk mund të mbajnë në radhat e veta institucione që përfaqësojnë shtete që janë kundër vlerave demokratike. Serbia paralajmëron pezullimin e eksportit të grurit, miellit, misrit dhe vajit. Vendimi hyn në fuqi nga dita e njëjtë. Presidenti Serbisë Aleksandar Vučić tha se në dy ditët e fundit eksporti i grurit dhe miellit është rritur aq shumë saqë duhet ta ndalojmë. Numri 1 i shtetit në Beograd premton subvencionim për derivatet për fermerët. Ne do të subvencionojmë që çmimi i aeronaftës në të gjitha pikat e karburantit të industrisë së naftës së Serbisë të mbetet së paku 179 denar për të paktë një muaj gjysmë. Për të gjithë të tjerë do të ketë rritje minimale, tha Vučić. Presidenti Serbisë tha se është në pritje të vendimit të Bashkimit Evropian për importin e energjisë nga Rusia. Nëse kjo ndodh, sipas tij, atëherë edhe Serbia është në telashe. Bota. Udhëzit e Kongresit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës arrin marrëveshje dypartiake për 13.6 miliard dollar ndihmë për Ukrainën dhe aleatët evropian. Presidenti Joe Biden fillimisht kërkoi 10 miliard dollar për ndihmë ushtarake, humanitare dhe ekonomike. Por mbështetja nga të dyja palët ishte aq e fortë, sa shifra u arrit në 12 miliard dollar të hënën dhe 13.6 miliard dollar të martën. Ne do t'i mbështesim ata kundër tiranisë, shtypjes, akteve të dhunshme të nënshtrimit, tha Biden në shtëpinë e bardhë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden pritet të ndalojë importin e naftës, gazit dhe qymyrit nga Rusia. Sipas Bloomberg, Bashkimi Evropian përshqyrton emetimin e bonove të përbashkëta në një shkallë masive për të ndihmuar në përballimin e pasojave nga agresioni ushtarak i presidentit rus Vladimir Putin në Ukrainë. Vendimi u mor në konsultime aleatët evropian, të cilët mbështeten më shumë se SBA-ja nga energjia ruse. Po ashtu, giganti britanik i naftës Shell njoftoi se do të rriqet plotësisht nga blerja e naftës së papërpunuar nga Rusia. Nën presidenti amerikane Kamala Harris viziton Poloninë për të diskutuar me zyrtarët e këtij shteti pushtimi rus në Ukrainë dhe ndikimin që ka lufta në këtë rajon. Gjatë udhëtimit të saj nga 9 deri në 11 mars, Harris do të vizitojë dhe vendin tjetër anëtar të NATO-s, Rumaninë. Shtëpia e Bardhë ka thënë se agjenda e presidentes në Varshavë dhe Bukuresht pritet të fokusohet në ndihmën ekonomike, humanitare dhe asaj të sigurisë për Ukrainën. Polonia është duke ndihmuar rreth 1.2 milion ukrainas që i kanë ikur luftës. Shtetet e Bashkuara kanë rritur më shumë se 2 fish pranin ushtarake në Poloni, me rreth 9.000 trupa në total javë të fundit. Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë premton ndërhyrje për të zgjidhur mungesën e krijuar në treg për naftë për shkak të sulmit rus në Ukrainë. Drejtori i agjencisë, Fatih Birol, shtoi se Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë do të paraqesë gjithashtu një plan veprimi për të ulur ritmin e rritjes së çmimit të naftës. Birol gjatë konferencës energjetike në Paris tha se javën e kaluar agjencia vendosi në punë rezervat e naftës. Kjo ishte përgjigje e parë, por nëse do të ketë nevojë, mund të sjellim më shumë naftë në tregje, shtoi ai. Kina kundërshton sanksionet e vendosura ndaj Rusisë. Reagimi vjen pas njoftimit të presidentit amerikan Joe Biden për të pezulluar eksportet e gazit dhe naftës së papërpunuar nga Moska dhe vendimit të Britanisë për të ndaluar deri në fund të vitit importet e naftës bruto ruse dhe nënprodukteve të saj pas pushtimit të Ukrainës. Sanksionet nuk kanë bazë në të drejtën ndërkombëtare, tha zëdhënësi i Ministrisë Jashtme kineze Zhao Liyan.
Për New York Times, ai tha se ishin veprimet e NATO-s të dhëquara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që gradualisht që çuan deri në konfliktin Rusi-Ukrainë. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.